Përshëndetje të ndëruar në zënës, mirë se po takohemi në orën mësimore kushtuar lëndës e historisë për klasën e nëndë, unë jam si mëdhënësi Bekim Paci. Të ndëruar në zënës, bashkarisht me ju, sëd në kohadër të lëndës e historisë, do të zhvillojmë një veprimtari praktike, pra për mes plëtsimit të një fjallë kryqi, dhe kjo veprimtari praktike në vetë vete pra ngërthen, përfshin tri njësit mësimore që tashmë i kemi shpjeguar. Njësia parë mësimore ju kujtohet të dashën dzënës, ka pas të bëj me shkashen dhe filimin e luftës e parë botrore, pas ta njësia dytë mësimore, zhvillimi dhe përfundimi i luftës e parë botrore, dhe njësia tretë, konferenca pashës në Paris dhe formimi i lidi dhe sekombeve. Andaj në vazhdim të ndërua në zënës, do e shohëmi bashkaresht fjalë e zbrazët, dhe së bashku do mundohemi të e plëcojnë këtë fjalë kryç. Andaj të ndëruar në zënës, në vazhdim e kemi një fjalë kryç në kuadrë pra të tri njësive mësimore që i prezentuam në filim të orës mësimore dhe fjalë kryqi është izbrazët ashtu si që po e shifni dhe nga ju të ndëruar në zënës kërkojmë që të hapni fletorët e juaja dhe të filani të e shkruani këtë fjalë kryqë dhe bashkaresht të mundohemi, të aplësojmi duke filluar nga kolona pra horizontale dhe pastaj nga kolona vertikale. Dhe si që po i shifni, kemi daluar pra me në dy njyra, pra kolonat horizontale, me në gjyren e gjelbërt dhe kolonat vertikale, me në gjyren e kallërt. Andaj, pa dashur me humbur ko, ne do fillojmi fillimisht të i kolonat horizontale dhe pastaj kolonat vertikale. Pyetja e parë në kolonën horizontale thot njëra nga shtetet kryesore që bën të pjesë në fuqitë e Antantës. Pra siç e kemi theksuar tek njësit kur kemi folur për fuqitë e Antantës, kemi thënë që përbëhej prej tre shteteve, pra prej Anglisë, prej Francës dhe prej Rusisë. Dhe në rastin ton konkret e kemi shtetin pra të Francës. Pra në një horizontalisht është Franca. në ndë horizontalisht shë në kryoqytetin balkanik, ku ndodhi vrasja Franz Ferdinandit. Kur kemi folër për shkasin e luft të sëpar botrore, e kemi përmendur edhe kryoqytetin balkanik, pra të bojës një saksisht për e kërkojmi, ku ka ndodhër pra atentatin daj princit Franz Ferdinand, dhe ju kujtojë të ndëruar në zënë, se kemi thonë, pikresht, kjo atentat, kjo vrasje ka ndodhër në Sarajev. Pra Sarajevat. pyetja e tretë horizontale theksa njërin nga shkaqet kryesore të fillimit të luftës së parë botërore. Ne të nderuar nxënës, ju kujtohet i kemi përmendur disa nga shkaqet kryesore ku njërin nga këto shkaqe po e kërkojmë edhe në rastin ton të plotësimit të fjalkryqit ku një nga shkaqet ka qenë pikërisht edhe imperializmi. pra si një nga faktorët apo shkacet që ka ndikuar në shpërthimin apo në fillimin e luftës e parë botërore. Katër, Horizontalesht, pytja është kush ishte presidenti shteteve të bashkuarat të, Ameri të, Amer të Amerikës, të Amerikës për falni gjatë luftës e parë botërore. Dhe naturisht kemi përmend që në mesin e katër personalitetet kryesore ka qenë edhe presidenti Amerikan, i cili pra e kishte emrin dhe mbiemrin, emrin Woodrow Vilson. Pra, kemi të bëjmë një nga personalitetet më të njohura në konferencën e paqes së Parisit, i cili një herë ka qenë edhe president gjatë luftës së parë botërore. Woodrow Wilson. Dhe Pastaj kemi pyetjen 5 horizontalisht ku pyetja 5 në kolonën horizontale kërkohet një ndër betejat kryesore që u zhvillua në frontin perëndimor, ka qenë edhe betejë e zhvilluar në kemi përmendur disa nga betejat e zhvilluara në frontin perëndimor, ku një nga më të njohurat ka qenë edhe betejë e zhvilluar në Marna, pra betejë e Marnës. kemi pastaj gjasht, horizontalesht, betej e njërë që u zhvillua në frontit tash lindor, ishte beteja afer liqenit, e kemi përmendur një liqen të njërë, ku u zhvillua një betej gjatë luftës e parë botrore, dhe kemi thonë liqeni e mërtoj, apo një si liqeni mazullë. Pastaj e kemi 7 horizontalisht, pyetja në 7 horizontalisht thot kështu, gjatë vitit 1914 në frontin ballkanik u zhvilluan dy beteja të rëndësishme, ku njëra nga to ishte edhe ajo e zhvilluar në pe kërkojmë pra vendin që kemi përmendur dy beteja, ku njëra nga to ishte edhe beteja e zhvilluar pikrisht në kolubara ose kolubara kemi përmendur. Vazhdoj me të të horizontalisht, ku pytja të të horizontalisht, njëri nga frontet kryesore të luftës së parë botërore ishte edhe fronti, pra kemi përmend disa fronte, ku njëri nga këto fronte, kryesori ka qenë pikrisht edhe fronti përëndimur. Pra, kolona 8 është fronti përëndimur. Pastaj vazhdojna me 9 horizontalisht, ku pytja në 9 horizontalisht, thot mbi i atentatorit serb që vrau Franz Ferdinandin më 28 qershor të vitit 1914 ku emri i këtij atentatori ka qenë Gavrilo dhe ne e kemi përmendur edhe mbi e tij që mbi i këtij personaliteti i këtij individi ka qenë Princip, pra Gavrilo me mbi emrin Princip. Pra Gavrilo Princip, një nacionalist serb i cili pra e realizon atë vrasje në Sarajev të Bosnjës. Pas taj, vazhdojmë me djetë horizontalisht, ku pytja kërkon të tregojmë shtetin që u detyrua të paguante mësë shumëti dëmë shpërblime pas përfundimit të luftës e parë botrore, që kemi përmendur që ky shtet ka qenë shteti pra Gjerman, pra Gjermania. dhe pyetja e dhjetë, më falë një njëm dhjeta, horizontalisht, kërkohet që ne të tregojmë se si quhej anija angleze që u fundos nga nëndetës e gjermane në ujrat e i landës jugore, që e kemi përmendur ka qenë shkasi i hyrje së shtetjev të bashkuarat të Amerikës në luftën e parë botrore. Pra ka qenë ajsebepi, ajshkasi, që i ka nëzitur, i ka detyruar Amerikanët, pra shëbat të hynë në luftën e parë botërore. Dhe kjo në ndecë kemi prezentuar gjatë njësis, kur e kemi trajtuar që e mërtoj si Ania Luzitania. Luzitania. Pra këto ishë njëmë dhjetë pyetjet apo kërkesat në horizontale dhe tani do fillojmë me plëcimin e kërkesave në mënyrë vertikale. Dhe pyetja parë në vertikalisht një ndër shtetet kryesore që bënte pjesë në fuqi qendrore ishte edhe peranduria, po e shihni të nderuar nxënës tashmë është më e lehtë për ju sepse i kemi plotësuar kolonat horizontale dhe natyrisht tani keni të shënuara disa shkronja që e keni më të letë për të gjetur përgjigjet. Dhe naturesht nëse kjo për andori është ka ka qenë pikrish për austro-hungareze. Pra austro-hungaria apo austro-hungareze. pra perandoria austro-hungareze. Pyetje e dytë në kolonën pra vertikale, njëra ndër perandorit e shpërbëra, pas përfundimit të luftës së parë botërore, ishte edhe perandoria, pra filon me shkronjën A, që kimi thonë janë 4 perandorit që janë shkatru, dhe në mesin e tyre ishte edhe perandoria Osmane. Pyetja e tretë vertikale, cila ishte organizata e parë ndërkombëtare e formuar pra në vitin 1919. Pra një organizatë e formuar pikërisht me iniciativën me propozimin e presidentit amerikan Woodrow Wilson, që ka qenë edhe organizata e parë ndërkombëtare që në histori njihet si lidhje e kombeve. Pastaj në kolonën 4 vertikale, shtet, një shtet i ri që u formua në Evropë pas përfundimit të luftës së parë botërore. Ne të ndërrua në zënës i kemi përmen disa shtete që formua në Evropë pas përfundimit të luftës, ku në mesin e tyre e kemi përmendur që ka qenë edhe shteti i Polonis, pra po, apo shteti Polak, i formuar pra si rezultat i konferences apo i vendimev të konferences e pachës e Parisit, pra ishte Polonia. Pastaj kemi pas vertikalisht si quhet kryqiteti i cili është caktuar si qendër e lidhjes së kombeve. Fillonte pra me shkronjën G dhe është kryqitet. Edhe sot i këtij shteti pra pe, pe kërkojmë kryqitetin e Zvicrës pra që është kryçteti pra Gjeneva. Pyetja e gjasht, vertikalisht, beteja e vetë me detare gjatë luftës e parë botrore u zhvillua në, pra në cilin vend u zhvillu një betej detare, kimi thonë në Danimarga tje, po po e kërkojmë vendin, dhe kimi thonë kjo betej në histori njëtë si Beteja e zhvilluar në Jutland. Pra, Beteja Jutland. Kemi në vazhdim 7 vertikalesht dhe pyetja 7 vertikalesht thot një ndër shtetet kryesore që bënd të pjesë në fuqit e antantës ka qenë dhe po e shifni fillon me shkronjë një në rë, ku në kuadrë, pra të fuqive të antantes, kanë qenë gjithsej tri shtete fillimisht, pastaj gjatë fillimit të luftës së parë, botrore inkuadron edhe disa shtete, pra si që edhe shtetet e bashkuara dhe një grup shtetet shtjera, dhe në fillim të formimit të kësaj aleance, ka qenë pra edhe shtetet e rusë apo rusia. pra. kemi pyetjen që në vertikalesht, ndër armët e reja që janë përdor gjatë luftës e parë botrore, ishin edhe. Kemi përmen disa armë, ju kujtohet që janë përdorë gjatë luftës e parë botrore, dhe në mesin e tyre ishin pikrisht për herë të parë që janë përdorë, kanë qenë edhe tanket. Ma dje, janë britanikët, pra anglezët që për herë të parë i përdorën edhe tanket, apo tenkat, gjatë zhvillimit të luftës së parë botërore. Kemi pyetjen në kolonën vertikale 9 përveç Alsasës, shteti i Francës pas përfundimit të luftës së parë botërore ka marrur edhe një krahin. Pra për e kërkojmë si quaj krahine e dytë të cilën pra e mori Franca pas përfundimit të luftës e parë botërore. Dhe kjo krahin të ndërua në zënës, ishte krahina e Lorenës. Pra Alzasën dhe Lorenën janë dy krahina të cilat i merë Franca pas përfundimit të luftës e parë botërore. Pra Alzasës dhe Lorenës. Pas ta e kemi pyetjen e para fundit, Pra pyet jenë dhjetë në vertikale në cilin kryocitet evropian u mbajt konferenca pas luftës e parë botrore. Pra vetëm pe kërkojmë një konferencë pra ndërkomtare, e cila mbaat kimi thonë gjatë viteve 1919-1920 dhe e cila vendosë pra në favor të shteteve fituse dhe në dëm të shteteve humse dhe kjo konferencë kimi përment që është mbajt në Parisë. dhe pyetja e fundit në një dhjetë vertikalisht kërkot në bjëmri i kryeministrit francez që bënd e pjesë në kshilin e të katërve. I kemi përmend se në kshilin e të katërve bënin pjesë katër u dhesë të një të asoj kohë dhe në mesin e tyre ishte pikrisht edhe kryeministri i Francës pra i cili ka qenë pjesë e katërt të së madhe, pra Big Four që e kemi përmend dhe ky ishte pra kryeministri Clemenceau. Clemence Georges Clemenceau. Andaj të ndëruar në zënës, kjo ishte fjallë kryqi i plëcuar për tri njësit mësimore të orës e sëdme, dhe natyresht në orët e arshme do fillojmë me shpjegimin e njësive të radhës dhe natyresht pa shpjegimi të disa njësive do e zhvillojmi edhe një veprimtari praktike. Andaj të ndëruar në zënës, kjo ishte plëcimi i fjallë për këto tri njësim si more që i kemi zhvilluar deri në takimin tonë të radhës, miru takovshim dhe mirë mbeqin.